Regjeringen nu bara packa. Har ni blivit bashi eller bara sån i bugur? Kryetari i PD-s. Ha. Ka shumë zëra që thonë dhe parashikojnë Kasandrën. Do me thëmë, do të ketë luftë civile, do të ketë vllavrasje e tjera. Një gjë do të them qartësisht dhe prerë. Personalisht, me gjithë miqtë e mi, por jam i bindur kjo është qëndrimi i fort i Partisë Demokratike dhe Elatëve të saj, ne nuk do të lejojmë zgjedhje në 30 qershor. Ka vllavrasje, ka luftë civile, le të ketë. Pa tjetër që le të ketë. Ne nuk të themi mbrapa.